Komisioni Evropian ka konfirmuar se nga 10 nëntori në shtetet e zonës Schengen do hyjë në fuqi kontrolli elektronik i pasaportave për hyrjet dhe daljet e pasagjerve që nuk janë shtetas të Bashkimit Evropian. Sistemi i hyrjes-daljes do jetë një sistem i automatizuar për regjistrimin e udhëtarëve nga vendet e treta sa herë që ata kalojnë një kufi të jashtëm të Bashkimit Evropian. Sistemi do regjistroj emrin e personit, llojin e dokumentit të udhëtimit, të dhënat biometrike, përfshirë këtu gjurmët e kishtrinjve dhe fotografimin e fytyrës. Ne po ndërtojmë një sistem të ri mbi ndërveprimin me bazat e të dhënave që mund të komunikojnë mes vete. Kjo do thotë se ne do të mirëpresim miliona vizitor në Evropë në një mënyrë më të lehtë dhe më të qetë. Kështu për shembull, me sistemin e hyrje daljeve nuk do të kemi më kontroll manual të pasaportave dhe kjo do të shpejtojë edhe radhët dhe kontrollet elektronike. Sistemi i hyrjes daljes është krijuar në nëntor të vitit 2017, mirë po zbatimi i ti e shtyrë disa herë. Këti sistemi do i nënshtrohen shtetasit e rrëth 60 vendeve, përfshirë edhe ata të Balkanit perëndimor. Pasaportat në të gjitha vendet e rajonit janë biometrike dhe ato përmbajnë shënimet e nevojshme, anda janë plotësisht në përputhje me kushtet që i ka kërkuar Bashkimi Evropian në mënyrë që vendet e Balkanit perëndimor të kenë regjim pa viza për zonën Schengen.